Mirëmbrëma shikues të nderuar të TVM2, jeni me emisionin Zom. Zgjedhjet lokale 2025 tashmë janë mbyllur, por jehona e tyre vazhdon të ndihet fort. Koalicioni Vlen doli fitues në shumicën e komunave shqiptare, apo konkretisht në 10 prej tyre përfshire edhe komunën e Strugus, ku ky koalicion mbështeti kandidatin e pavarur me Ndiqyra. A ishte ky rezultati pritshëm për Vlenin? Në anën tjetër, shqiptarët humbën Kërçovën dhe nuk fituan Bërvenicën. Çfarë sinjali dërgojnë këto raste dhe ku qëndron përgjegjësia? Sonte në Zoom do të flasim edhe për të ardhmen e Vlenit. A do të unifikohet ky koalicion në një parti të vetme apo do të vazhdojë si bashkim subjektesh? Po ashtu do të diskutojmë për raportin e fundit të Komisionit Evropian që flet për ngjesje serioze në procesin e integrimit dhe për mungesë përparimin e sundimin e ligjit dhe luftën kundër korrupsionit. Është koha që Vlen të rishqyrtojë rolin e vet në qeveri dhe të kërkojë peshë më të madhe politike. Për këto dhe shumë çështje të tjera, sonte në studio do të bisedojmë me njërin ndër krerët e koalicionit Vlen, kryetarin e Partisë Alternativa Zeqiria Ibrahimi. Zoti Ibrahimi, përshëndetje dhe mirë se erdhët në Zoom. Mirëmbrëma dhe ju faleminderit për ftesën. Kënaqësia është e jona. Pra, zoti Ibrahimi, do të fillojmë këtë diskutim duke komentuar, analizuar rezultatet zgjedhore. Si e vlerësoni rezultatin zgjedhor? A ishte ky një rezultat i pritshëm për koalicionin tuaj? Po, më thonë, ka qenë rezultati i pritshëm për neve dhe nuk ka qenë ndonjë befasi kur këtë e kundërojmë në aspekt të asaj se çfarë ka realizuar Vlenin gjatë qeverisjes 15 mujore të kaluar dhe kur këtë shikojmë në atë se çfarë fushate ka zhvilluar Vleni në këto zgjedhje lokale. Andaj nuk është diçka e befasishme, bile ne kemi pasur pritje edhe pak më të larta që mbase nuk janë realizuar, por pritje edhe për disa komuna të tjera, domethënë ne kemi pasur pritje që nuk janë përmbushur. Kështu që e kam fjalën që nuk ishte rezultat që ka shkaktuar ndonjë surprizë tek ne, ka qenë punë që ne pak a shumë e kemi parashikuar, ne dim që oponenca dhe opinioni e kanë marrë paksa në befasi këtë punë, por për neve ka qenë diçka që është pritur për shkak të asaj çfarë kemi realizuar dhe për shkak të asaj çfarë kemi thënë gjatë fushatës zgjedhore. Siç e dini edhe ju, ne në fushatën zgjedhore e kemi folur, e kemi shpjeguar atë çfarë e kemi bërë gjatë këtyre muajve të qeverisjes në pushtetin qendror dhe pjesa tjetër ka qenë e përqendruar në ofertën tonë për pushtetin lokal. Dhe unë mendoj që çelësi i këtij suksesi ka qenë pikërisht këtu për shkak se ne erdhëm në fushat duke dëshmuar llogaridhënie përpara qytetarëve dhe erdhëm në fushat duke mos u marrë me tema që i kanë stërlodhur qytetarët, por duke u folur atyre për gjërat të jetës së tyre të përditshme, siç janë gjëra që kanë të bëjnë me jetën e tyre nëpër komuna, çështjet e infrastrukturës, të higjienës, të parkingut, të dritave, të ujit, e këto gjëra tjera që mendoj që kanë qenë faktori kyç për suksesin e Vlenit në këtë zgjedhje dhe pjesa tjetër që besoj që duhet thuhet, këto zgjedhje kanë ndëshkuar një klasë politike cila është tashmë në opozitë dhe nuk janë dëshkim vetëm për retorikën që ata kanë përdorur në këto zgjedhje, që ka qenë mjaft ofenduese e denigruese, por ka qenë dëshkim edhe për politikat e tyre në të kaluar. Në këtë fitore, zoti Ibrahimi, sa ndikuan votat e VMRO-DPM-s, duke marrë parasysh gjithmonë faktin që edhe kundërshtarët tuaj politik thonë që në nivel republikan prinë apo kanë fituar me vota në për këshillat komunal, flas për rezultatin e përgjithshëm. Në fitoren e komunave këtu atëherë ngritet dilema se sa kanë ndikuar votat e VMRO-DPM-s duke pasur parasysh që ajo u mbështeti hapur juve edhe në rrethin e parë edhe në rrethin e dytë. Ajo që duhet thuhet fillimisht është që koalicionet nëpër komuna gjatë zgjedhjeve për pushtetin lokal kanë ekzistuar gjithnjë në të kaluarën dhe kjo nuk ka ndodhur për herë të parë në këto zgjedhje. Domethënë ne kemi gjithnjë koalicionet PD-s në të kaluarën me partitë me të cilat kanë qenë në pushtetin
qendror, qoftë për qytetin e Shkupit ose për komunat e caktuara. Dhe kjo ka ndodhur edhe tash, bile për fat keq BDI-ja edhe në këtë kohë kanë bërë koalicion me parti oponente, me dy partitë opozitës Maqedonase, siç është edhe Levica, që është një parti anti-shqiptare dhe anti-europiane dhe sigurisht që asnjëherë nuk është konfirmuar një koalicion i tillë. Po sigurisht që nuk është të konfirmuar formalisht, por nëse i shihni votat në vende të caktuara, ju mund ta verifikoni këtë. Sidoqoftë kjo është çështje e tyre, por ajo që më duhet të them është që kjo ka ndodhur në çdo cikël zgjedhor, për shkak se zgjedhjet lokale janë zgjedhje për pushtetin lokal, ku qytetarët duhet vendosin për një kryetar të komunës. Dhe në ato komuna ku njëri subjekt ose njëri entitet, njëra etni është më pak, gjithnjë ka këso format bashkëpunimit, për shkak se kjo është interesi lokal. Fjala bie ne në komunën e Kumanovës e kemi mbështetur kryetarin aktual të komunës së Kumanovës, Maksim Dimitrievski, dhe kjo është bërë edhe publikisht, por ne kemi rezultate të prekshme të projekteve që i kemi realizuar gjatë mandatit të tij të kaluar, për shkak se kemi qenë pjesë e mbështetjes lokal. Do të thonë, nëse nuk e di, keni informacionin, janë mbi 70 projekte të realizuara në pjesën shqiptare të Kumanovës, për shkak se kemi pasur këshilltar që ka qenë pjesë e shumicës në mbështetjen lokal të Kumanovës. Ne kemi realizuar gjimnazin Sami Frashëri në Kumanovë, në sajë të asaj që kemi qenë pjesë e mbështetjes lokal. Me që përmendët zoti Ibrahimi Kumanovën, Maksim Dimitrievskin, besoj që e keni parë sot një reagim të zëllënësit të kësaj partie, i cili tha se Vleni nuk e mbështeti VMRO DPMNE-n ashtu siç e mbështeti VMRO DPMNE-ja Vlenin. Dhe në një farë mënyrë kishte thënë që Vlen e tradhtoi këtë bashkëpunim mes partnerëve të koalicionit. Nuk dua ta komentoj në mënyrë të veçantë, mendoj se është jo mirënjohëse pikërisht nga ai, për shkak se nëse e shihni numrin e votave të Kumanovës, është krejt e qartë se Maksim Dimitrievski është bërë kryetar i komunës së Kumanovës vetëm në sajë të votave shqiptare. Dhe kjo pastaj mbetet të shihet se a do mundet ai edhe ta qeverisë atje komunën pa votën e këshilltarëve shqiptarë atje në Kumanovë. E kam fjalën që oponenca gjithnjë e ka pasur, gjithnjë i duhet të krijojë një rrëfim se po duhet të mbështetet një, pse ka mbështetje të këtilla, por ato kanë ndodhur gjithnjë të kaluarën, andaj ne kemi bërë fitore spektakolare në shumë komuna ku mund t'ju bindë se nuk kanë ndikuar fare votë si Maqedonase, fjala bie në komunën e Çajirit, domethënë aty e keni dallimin mbi 3000 vota, kurse listën e këshilltarëve të VMRO-së dhe të partive të tjera nuk e keni as 2000 vota të Maqedonase. Domethënë fitoria nuk është bërë me votë të Maqedonase. Ose në komunën e Tetovës e keni mbi 5000 vota e keni, domethënë, dhe ju mund ta shihni se sa është vota reale e Maqedonase. Edhe rrethin e parë në komunën e Tetovës, zoti Bilal Kasami ka bërë fitoren mbi 3000 vota vetëm në pjesën shqiptare. Por unë jam i prirë që më të mos i gjykojmë kështu gjërat, për shkak se do të arrijmë në pikën të jemi nihilist, ne i duam votat e këtij ose të atij. Kur je në garë për pushtetin lokal, duhet t'i kërkosh që t'i marrësh votat e të gjithëve, për shkak se ti je babai i të gjithëve në qytet. Se kur bëhet Bilal Kasami kryetari i komunës së Tetovës, ai nuk do të vetëm kryetar i votave shqiptare në Tetovë, ai do të jetë kryetar i të gjithë qytetarëve të Tetovës, edhe i maqedonasve, edhe i turqve, edhe i romëve, edhe i të gjithëve që jetojnë në Tetovë. Andaj më duket se është retorikë e paqëndrueshme që opozita e përdor për ta justifikuar të humbjen e saj. Megjithatë, opozita thotë që, siç e përmenda paraprakisht, në nivel kombëtar me vota në këshillat komunale atje ku, siç thon, dëshmohet forca e partive politike veçmas, ka fituar. Domethënë ka fituar me mbi 20000 vota dallim. Po kjo është relative, domethënë për atë arsye nuk mendoj që përcaktuesi i fituesit të zgjedhjeve lokale është kjo mënyrë e kalkulimit, se
po që se i referohemi asaj se kush ka fituar numrin më të madh të kryetarëve të komunave, që është gara e parë si zgjedhjet në zgjedhjet lokale, ky është Vleni. Dhe kur ne i regjistrojmë me numër të komunave, i bie që Vleni është fitues i 10 komunave dhe është forca e dytë politike me numër të komunave në nivel vendi. Pastaj pjesa tjetër e llogaritjeve për numrin e këshilltarëve dhe të votave është specifike, domethënë fjala bie në komunën e Plasnicës, nuk mund të mi llogaritësh ato vota për garë etnike. Në Çashk ne nuk kemi pasur të fare listë. Në Vrapqish nuk është arritur cenzusi, në Kosivar nuk është arritur cenzusi. Andaj nëse kështu i llogarit gjërat, pastaj del se nuk është pikërisht ashtu, dhe nëse ne marrim, si më thon, komunat qendrore ku jemi, më thon ne kemi fituar edhe në këshilla, edhe për kryetar komunas, edhe në Çajir, edhe në Tetov, edhe në Dibër, edhe në Araçin, edhe në Strug, edhe në Tearc, edhe në Bogovin. Për të si marrim në mënyrë specifike. Ju nuk besoj që e dini, domethënë shembull në Kosovë, me numrin e votave për asambleist ka fituar PDK-ja, por kjo nuk e ka bërë PDK-n fituese të zgjedhjeve. Andaj më duket argumenti paqëndrueshëm thjesht për ta justifikuar të humbjen dhe duhet të kapen dikon me një fije që ata e kanë fituar zgjedhjet. Ne jemi të gatshëm që kur të doj zoti Ahmeti shkojmë bashkë në zgjedhjet parlamentare dhe shohim edhe një herë, po domethënë në këtë kohë nuk jeni të gatshëm për zgjedhjet parakohshme parlamentare? Absolutisht, kur të krijohen kushtet, merremi vesh, shkojmë zgjedhjet parakohshme, edhe një herë ta bindim se është humbës, domethënë se nuk e di dhe sa herë duhet të mundet që të bindet që është humbës. Me që përmendet zgjedhjet e parakohshme parlamentare, ka gjasa të ndodhin ato, po jeni edhe të hapur? Gjasa ka, po nuk ka arsye, domethënë për shkak se shumica është stabile, për shkak se pushteti lokal është i fituar, për shkak se ne kemi plot punë për të realizuar dhe nuk ja vlen që të bëjmë një garë elektorale edhe një herë, vetëm për të dëshmuar se kush është më i fuqishëm. Vinë zgjedhjet e vitit 2028 dhe do të ballafaqohemi, por Vleni asnjë çast nuk i ik garës zgjedhore, domethënë ata para zgjedhjeve keni thënë që kjo temë nuk është e nevojshme të hapet bile. Sigurisht, por nuk është që ne i ikim, domethënë ata e kishin çështjen se referendumi për legitimitetin e votës shqiptare do bëhet në Çajir edhe në Tetov. Dhe e humbën edhe Çajirin edhe Tetovën, e humbën edhe për kryetar komunesh, edhe e humbën për listën e këshilltarëve. A janë tash të bindur se e kanë humbur referendumin e tyre, domethënë, kështu që unë mendoj që nëse ata janë koshient për këtë rezultat zgjedhor, të duhet të bindeshin se janë humbës, e ta pranojnë humbjen, e ta urojnë fituesin, të bëjnë reformën në subjektet e tyre dhe të kthejnë pastaj në zgjedhjet e vitit 2028 me një retorik të re, me një gjuhë të re që të mund të karrojnë përsëri për ta marrë mandatin e qytetarëve. Zoti Ibrahimi, me që paraprakisht përmendet Gostivarin dhe Vrapqishtin, a ishte një bojkot i organizuar nga ana e Vlenit këto komuna që mos të arrihet cenzusi? Jo, nuk ishte, domethënë, ju e keni në komunën e Gostivarit për një 22-23 vota, më duket, domethënë, nuk është arritur cenzus, domethënë, nuk ka mundësi Vleni që ta planifikoj me saktësi të tillë që të zgjedhjet të dështojnë. Ne kemi bërë fushat atje, kemi nxjerr kandidat, kemi nxjerr listën tonë dhe nuk ka asnjë arsye të dështojë, thjesht ne e dimë që për shkak të teorisë së keqe 20 vjeçare të BDI-s në Kosivar ka ndodhur një egzod i madh, domethënë atje kemi shpërngulje të madhe të njerëzve dhe është e vështirë që në çdo cikël zgjedhor të arrihet cenzusi. Kjo ka ndodhur edhe në komunën e Vrapqishtit, ka ndodhur edhe në zgjedhjet e kaluara. Po të merrni, nuk është arritur 30% i dalës pikërisht për shkak të shpërnguljes së madhe që ka ndodhur. Ne edhe në komunën e Vrapqishtit kemi pasur edhe kandidat, kemi bërë edhe fushat dhe jemi përpjekur të fitojmë. Por cenzusi ka qenë vështirë i arritshëm edhe atje dhe kjo nuk është një gjë e planifikuar e Vlenit, por ka ndodhur spontanisht dhe atje duhet zgjedhjet të përsëriten nga e para.
Në anën tjetër, shqiptarët, siç e thash edhe në hyrjet e emisionit, humbën Kërçovën dhe nuk arritën të fitojnë Brvenicën. Ku qëndron përgjegjësia sipas jush? Çfarë duhet mësuar nga këto raste? Më duhet t'ju korrigjoj që shqiptarët nuk e humbën Kërçovën. Kërçovën e humbi BDI-ja. Sigur të ishte për shqiptarët prapë të do fitonin Kërçovën. Domethënë, zoti Ahmeti insistoi me fanatizëm, me një insistim racional që detyrimisht kandidohet Fatmir Deari në komunën e Kërçovës. Dhe pas gjithë atyre skandaleve që atij i dilnin çdo ditë në opinion, zoti Ahmeti nuk reflektoi. Edhe ai insistoi që deri në fund përkrahet Fatmir Deari në komunën e Kërçovës. Dhe unë mendoj që humbësi i zgjedhjeve në Kërçovë nuk janë shqiptarët, është Ali Ahmeti është në komunën e Kërçovës për shkak të insistimit që një kandidati me aq shumë afera që akoma nuk janë të hedhura poshtë si të pavërteta, për shkak se janë ende aktive, domethënë ai për shkak të atij insistimi të madh që të mbetet në atë kandidat, sot Kërçovën e kanë humbur, sot nuk është një shqiptar në krye të komunës së Kërçovës. Kjo do të thotë që ju si Vlen nuk e keni mbështetur Fatmir Deharin në Ne si Vlen kemi qenë neutral, aktivistët, votuesit e alternativës nuk kanë dalë fare të votojnë pikërisht për shkak që nuk kanë qenë të kënaqur me kandidatin cilin e ka imponuar zoti Ahmeti në Kërçovë dhe ka qenë obligimi i tij që pastaj ta bëjë atë fitore dhe ne e pam se cila është fuqia e tij. Domethënë, për shkak se i ofendon kërçovarët me këso kandidati edhe u thua që unë çfarë do t'ju nxjerrë juve edhe dikë që ka kaq shumë afera të amoralitetit në zyrët e komunës, po ju jeni të obliguar që ta votoni, përgjigjja është kjo. Ka pasur plot djem të mirë edhe vajza të mira në Kërçovë, edhe të BDI-s ka pasur që ka mund të garojnë edhe të fitojnë, edhe unë jam i sigurt që po të shkonte dikush i tillë në raundin e dytë, gjithë shqiptarët përfshirë edhe votuesit e Vlenit e kishin votuar. Por zoti Ahmeti insistoi që të mbetet ai dhe sot e ka paguar çmimin. Për shkak se keni parasysh që diskutimet në opinionin janë të shumta rreth Kërçovës dhe aludohet në atë që Kërçova ka qenë një pazar politik i bërë qysh para fillimit të zgjedhjeve, qysh para rrethit të parë. Në qoftë se do të dakordojmë se ka pasur pazari, bie që atë pazar e ka bërë Ali Ahmeti duke nxjerr atë kandidat. Se çdo kandidat tjetër që të kishte dalë sot e fitonte Kërçovën. Po që se ka pasur pazar të tillë, bie që atë pazar e ka bërë Ali Ahmeti dhe nuk e ka bërë Vleni. Vleni e kishte një kandidat shumë serioz që po të shkonte në raundin e dytë, unë jam i sigurt se do fitonte. Kundërshtarët tuaj thonë që keni bërë pazar me Kërçovën për t'ju mbështetur VMRO-DPMN-ja në Tetov dhe Çajir. Neve nuk e kemi fituar Tetovën dhe Çajirin me votat e VMRO-DPMN-s. Është vërtet se ka pasur votat maqedonasve, por nuk është fituar me votat. Shifeni numrin e votave të listës së Këshillit të VMRO-DPMN-s edhe në Tetov, edhe në Çajir, shihni se nuk e ka përbërë të dallimin vota e VMRO-DPMN-s. Dhe më do ta theksoj se Kërçova nuk është fituar vetëm për shkak të kryenësisë së zotit Ahmeti. Dhe humbësi i Kërçovës është zoti Ahmeti, nuk janë shqiptarët. Çdo kandidat tjetër, edhe vet ai të ketë dalë, vet Ali Ahmeti të ketë dalë në Kërçovë, unë jam i sigurt se do fitonte për shkak se në raundin e dytë gjithë shqiptarët do e kishin votuar. Por ti e nxjerr një kandidat me aq shumë afera edhe pastaj e shpall këtë si të fatkeqësi të kombit, të lutem, por unë e thash edhe me një çast tjetër sepse për shqiptarët gjithmonë përkatësia etike ka qenë më e rëndësishme se përkatësia etnike. Do të diskutojmë edhe për atë çështje, mirë po, me që kurse për pjesën tjetër, nëse në Kërçovë pas ka qenë problem kandidati, atëherë çka është puna në Brvenicë? Pse lat vetëm Haqim Ramadanin në fushatën e rrethit dytë, zoti Ibrahim? Nuk jam dakord që ne e lam vetëm zotin Haqim Ramadanin për ta mbështetur po kështu ai ishte në terren. Kërkesa e tij vet, domethënë për shkak se ai në raundin e dytë zgjodhi që të bëj fushat pa amblema partijake dhe pa amblemat të subjekteve politike dhe ne respektuam të vullnetin e tij.
ai si që dini i hoqi edhe amblemat nga shtabet e Vlenit dhe ne ishim plotësisht dakord me vendimin e tij. Është e vërtetë edhe ai e di që kemi pasur plot eksponent Vlenit që e kanë ndihmuar gjatë procesit zgjedhor, por kemi pasur të dakordim që ata të mos eksponohet në publik, që të mos shifet gara në komunën e Brvenicës si garë mes partive politike. Kjo ka qenë pjesë e strategjisë së PR-it që e ka zhvilluar kandidati Haqim Ramadani në komunën e Brvenicës. Dhe në komunën e Brvenicës është humbur nga Haqimi thjesht për shkak të votave shqiptare që i ka marrë kandidati i VMRO të DPMNE-s, për shkak se edhe pse erdhën plot mërgitar shqiptar që ta mbështesin Haqimin në këtë garë, nuk ishte numër i mjaftueshëm i votës që e nxirrte atë fitues. Dhe kjo nuk është se Vleni e ka braktisur Haqimin, nuk është e vërtetë. Haqim Ramadani ishte kandidat i Vlenit, ne kemi mbështetur rondën e parë, unë kam qenë aty vetë në tubimin e fundit të tij që e kemi bërë në komunën e Brvenicës. Pastaj kur u bë rrethi i dytë, ishte vendimi i tij që të mos eksponohen më eksponentët e Vlenit fushat, se është një garë e një karakteri tjetër ajo, dhe u bë ai rezultat. Unë e shoh Haqimin si fitues në komunën e Brvenicës, pavarësisht asaj se çfarë ka ndodhur. Haqimi e ka mbledhur maksimalisht votën e shqiptarëve atje, dhe ai është njëri që sot e duan gjithë shqiptarët, pra jo vetëm shqiptarët e komunës së Brvenicës, por gjithë shqiptarët anë kënd vendin bile edhe më gjerë. Ju shihni si fitues, por nëse analizoj mirë, i bie që Haqim Ramadani është ai që ka pësuar më shumë nga këto zgjedhjet lokale, për shkak se ai tani edhe siç e ka bërë vetë të ditur ka mbetur pa punë. Pas atij kërcënimi publik që ja bëri kryeministri Kristian Mickoski, se me njëherë pas ditës së zgjedhjeve do ta shkarkoj nga pozita e drejtorit në inspektorat atje ku ishte. Nuk arritëm ta mbronin. Nuk arritëm deri në pikën e mbrojtjes, domethënë për shkak se Haqimi e vendosi të japë të tërheqë. Unë mendoj se edhe ajo çfarë ka deklaruar kryeministri, edhe ajo ka qenë konform retorikës së fushatës, për shkak se funksionarët e qeverisë nuk i emëron ose shkarkon vetëm se me vullnetin e tij. Kryeministrat janë pjesë e një dakordimi të përbashkët mes partnerëve të koalicionit, dhe sot kur kanë përfunduar zgjedhjet, ajo është çështje të cilën do e kishim folur zbashku ne. Askush s'ka të drejtë të emërojë të shkarkoj sipas vullnetit të tij politik. Kështu që ajo sot do të kishte qenë temë e diskutimit për zotin Haqim Ramadani, nuk e priti këtë moment, ai për shkak të asaj çfarë u bë gjatë zgjedhjeve dhe tha tërheqje. Megjithatë Vleni nuk heq dorë nga Haqimi, ne atë e shohim si një dialog i cili ka bërë një rezultat shumë të mirë në komunën e Brvenicës dhe asesin nuk e shohim si humbës atë. Zoti Ibrahimi, mbetem edhe pak të zgjedhjet, nëse i shohim numrat, flasin që në disa komuna kemi pasur dalje të dobët, ndërsa numër rekord ka këtë radhë votat e pavlefshme. Janë mbi 50.000 votat pavlefshme. A është kjo një alarm, a është kjo një sinjal që qytetarët kanë nisur të lodhen nga politika dhe nga partitë politike dhe nuk po gjejnë alternativa për të votuar? Po e mundur është, gjithnjë është e mundur, ky numër është numër shumë i lartë i votave të pavlefshme, edhe vota e pavlefshme është një mesazh politik, domethënë edhe ajo është një mesazh politik, ose nuk pëlqejt asnjëra nga ofertat, ose shfaqet një revolt për të gjitha ofertat çfarë janë aty. Sigurisht që atë mesazh duhet ta lexojnë partitë politike dhe të marrin leksion që në zgjedhjet e ardhshme të mund të ofrojnë kandidat më të mirë për kryetar komunash dhe për këshillat komunal, sigurisht edhe ofertën, edhe të jenë të kujdesshëm për ofertën zgjedhore. Jam shumë dakord. Në një status në Facebook keni thënë se përkatësia etike është më e rëndësishme se përkatësia etnike, siç e thatë edhe paraprakisht. Çfarë keni dashur të nënvizoni me këtë, për shkak se edhe reagimet në opinion ishin të shumta rreth kësaj?
Më thonë, unë gjykoj që ne nuk duhet të jemi njerëz hipokrit. Do të thonë, ne nuk duhet të themi se një shqiptar i pamoralshëm është më i mirë se një turk i moralshëm apo rom i moralshëm apo dikush tjetër. Tek kodi zakonor shqiptar, nëse lexoni qoftë kanunin e leg Dugaxhinit, qoftë librat e shenjta me cilat referohen shqiptarët e besimit musliman dhe të krishterë, etika është mbi etniken. Do të thonë, ne gjithnjë kemi vlerësuar mbi gjitha çfarë etike ka dikush, jo çfarë gjuhë flet dikush, çfarë përkatësie etnike ka dikush. Dhe unë thjesht e kam rivlerësuar faktin e këtill, duke thënë shqiptarëve që nuk duhet të mashtrohemi ne që ta mbulojmë edhe amoralitetin me patriotizëm. Çdo të bëhemi të guximshëm e ta themi këtë. Nëse dikush insiston që edhe amoralitetin ta mbulojmë me patriotizëm, ajo flet shumë keq për moralin e tij. Unë gjykoj se shqiptari i mirë është edhe shqiptari i moralshëm. Dhe unë nuk të doja që përfaqësuesi jem të jetë vetëm se shqiptar e të mos jetë i moralshëm. Andaj, për shkak të standardit këtij, për shkak të besimit në këto vlera, e kam thënë atë edhe me çmimin e gjithë atyre sulmeve që kanë qenë, por unë e kam pasur edhe mundësinë të heshti e të mos them. Por gjykoj se do kisha qenë hipokrit nëse nuk e kisha thënë atë. Po nëse për ju etika është mbi etninë, a vlen kjo edhe për partnerën tuaj të koalicionit? Si interpretoni faktin që kryeministri Mickoski festoi natën e fitores në Kërçov dhe Bërvenic e jo në Shkup siç VMRO DPMN-ja feston zakonisht? A ishte simbolik apo ishte me të vërtetë një provokim publik, për shkak se e dim që Kërçova dhe Bërvenica ishin dy komunat ku kishim garë ndëretnike. Unë e di që ai ose eksponentët e tjerë në kohën e zgjedhjeve shfaqin triumfalizëm dhe më thonë kjo sado që mund të mos jetë e mirë në kuptim të korrektësisë politike, është pjesë e gjithë lojës së garës politike e cila zhvillohet, por janë të pakrahasueshme etikja me mënyrën e festimit për shkak të këtij. Se nëse kështu e gjykojmë, edhe shqiptarët festuan në çashk, edhe ne festuam në çashk së bashku, atje festuam në çashk. Dhe kjo nëse e marrim si kriter nuk ishte këndshme për humbësit atje. Po mirë, nuk shkuan liderët politikë në çashk. Sigurisht, po tash ajo është më shumë çështje e detajeve. Domethënë, andaj unë nuk e gjykoj si mëkat politik pse dikush shkon shfaq triumfalizëm. Ajo mund të cilësohet si një dëshirë për të shfaqur triumfin, por nuk e mendoj se është një veprim i mirë politik, për shkak se fitoria është bërë për qytetet e mëdha, jo në për komunat e vogla. Mendoj që e dini se ku e kanë hallin shqiptarët në këtë tematik, për shkak se edhe gjatë prej fillimit të kësaj qeverie kanë dominuar temat etnike me abrogimin e balancuesit, po pastaj me atë periudhën ku diskutoi nëse do të abrogojë gjuha shqipe dhe ato e kanë hallin a mos po minohen të drejtat, ka tendencë për të minuar të drejtat e shqiptarëve në Maqedoninë të Veriut. Po do të thonë, kjo është një temë që është e gjatë dhe më duket që e kemi shpjeguar edhe në të kaluar. Nuk ka asnjë argument, asnjë pikë argumenti se ka një degradim cilësor të drejtave etnike të shqiptarëve në Maqedoninë e Veriut. As gjuha shqipe nuk është prekur nga statusi i saj që është i ligjit të 2018. Për balancuesin e kanë hequr ata vetë. Në vitin 2023 vetë ministrat e BDI-s që sot e qajnë atë, i kanë të firmosura shkresat që të hiqet balancuesi dhe ne që të kompenzohet ky dëm që ata e kanë bërë, e kemi bërë ligjin për përfaqësimin e drejtë dhe adekuat. I cili ende nuk është askush. I cili ka kaluar në qeveri, ka shkuar në Komision të Venecias dhe ka mbetur vetëm vit të konfirmohet në kuvend. Po domethënë, ata kur nuk kanë bërë ligj për përfaqësimin e drejtë dhe adekuat. Kurse ne kemi ngritur përfaqësimin e drejtë dhe adekuat në shkallën e ligjit. Dhe ajo nuk është punë që kthehet prapa, do kthehet ligji prej Komisionit të Venecias dhe shkon në kuvend.
Ata këtë nuk e kanë bërë asnjëherë dhe edhe pse nuk kishim ligj për përfaqësimin e drejtë adekuat, nuk ishte edhe balancuesi i cili u hoq me iniciativën e tyre, ne kemi pasur çdo kund është respektuar 25% që i shqiptar. Qoftë në përfaqësimin institucional prej tre pozitave më të larta në shtet, e keni kryetarin e parlamentit shqiptar, pjesën të ministrave, të zëvendës ministrave, të drejtorive e deri tek punësimet. Gjithkund është respektuar përfaqësimi i drejtë i shqiptarëve në mënyrë lineare. Cili është argumenti tjetër që ka degradim të shoqërisë shqiptare? Ajo është vetëm një floskull që opozita e ka krijuar për të mund që të ketë një rrëfim për të zhvilluar të fushatën. Nuk ka asnjë argument të prekshëm. Ata edhe në këtë fushatë që e folën, argumentet i kanë vetëm se në nivelin e retorikës së të ndonjë politikani, por nuk ka asnjë argument të prekshëm të formal. Thuhet se me këtë ligj është cënuar kjo. S'ka këso gjëra, domethënë. Kështu që shqiptarët nuk janë të rrezikuar, është rrezikuar PDI-ja. Duhet të thuhet saktë këtë punë se ajo rrezikohet që të zhbohet plotësisht. Dhe thash, shqiptarët nuk janë vetëm se BDI, shqiptarët janë shumica vlen edhe të disa parti të tjera që janë pak më të vogla. Kur e përmendet ligjin për përfaqësim të drejta dhe adekuat, ose më mirë thënë projekt ligjin për përfaqësim të drejta dhe adekuat, pasi që ende nuk është miratuar në parlament, kur pritet që ky ligj të sillet në shtëpinë ligjvënëse dhe besoj që një ndër kritikat të cilat edhe ne si gazetari kemi në lidhje me këtë çështje është mos transparenca e qeverisë. Ne ende nuk e kemi parë ligjin se si ai duket. Pse nuk e keni bërë publike, ose pse nuk keni ftuar gazetar, redaktor që të paktën të ato të njoftohen. Kjo punë e ligjit, me thonë, mund ta publikojmë çdo çast, por për shkak të interesit të përmbajtjes ligjit nuk është bërë diçka se ende nuk është në gjendje të votohet ligji. Do thonë nuk është më çështje ne si partner qeveritar a jemi të akorduar për tekstin e ligjit. Kjo punë ka mbetur që të vlerësoj edhe Komisioni i Venecias. Pak para fillimit të fushatës zgjedhore ka pasur përfaqësues të Komisionit të Venecias në Shkup që janë takuar me zotin Armen Fetaj dhe zotin Izet Mexhiti për të folur rreth përmbajtjes së ligjit. Dhe çështja se kur vjen ligji nga Komisioni i Venecias nuk është çështje që e përcaktojmë ne. Ne të kishim dashur të vijë që nesër e pas nesër e fusim në kuvent. Nuk është çështje që varet më nga ne, domethënë është punë që varet nga ata në kohën që ata e kthejnë si përgjigje me vërejtjet e tyre, ne do uletmi edhe një herë që ta shqyrtojmë, ta shohim se ato vërejtje a janë substanciale, a e prishin karakterin e ligjit, a mund të modifikohen dhe pastaj shkon ligji në kuvent. Nuk ka mundësi të kthehet prapa. Ajo çfarë për neve ka qenë shumë e rëndësishme është që si partner qeveritar jemi të akorduar që të bëjmë ligj për përfaqësimin e drejtë dhe adekuat që ka qenë një dispozit e marrëveshjes së orit që nuk është bërë hiç asnjëherë. Dhe unë mendoj që fitoria është këtu. Pjesa tjetër është teknike për të realizuar. Por që edhe mund të stërzgjatet. Nuk e besoj edhe një mandat i tërë. Jo, nuk e besoj domethënë që stërzgjatet, tashmë varet vetëm se nga Komisioni i Venecias. Në kohën që ata e sjellin, këtu nuk ka arsye pse të stërzgjatet më. Ajo këtu do kaloj shpejt. Nuk ka mundësi të mos kaloj shpejt. Mirë, do të flasim për të ardhmen e Vlenit. Zoti Ibrahimi pas kësaj fitoreje, çfarë do të ndodhë me Vlenin? A do të unifikoheni në një subjekt të vetëm politik, ashtu siç edhe keni paralajmëruar? Po dhe me thonë, Vleni edhe ashtu është një subjekt politik. Unë jam i sigurt se qytetarët që e kanë dhënë votën në këtë zgjedhje për Vlenin nuk e kanë dhënë për një parti të caktuar brenda Vlenit, por e kanë dhënë për Vlenin. Dhe ne e kemi marrë atë mesazh që qytetarët votojnë për endin e Vlenit, politikat e Vlenit. Dhe nuk është më çështje Vleni a do bëhet a nuk bëhet. Vleni është më bashkë. Është çështje, do të thonë se si të formalizohet kjo. A do të formalizohet duke u bërë edhe formalisht një parti politike e regjistruar në regjistrin qendror me emrin Vlen, apo do mbetet si koalicion i disa partive për që të jenë të organizuara me organe të përbashkëta të Vlenit. Të përhë
ne jemi në këtë pjesën e dytë. Dhe intenca jonë është që edhe po që se e vazhdojmë kështu, këto organet të formalizohet me një leadership të përbashkët. Dhe ka vullnet mirë brenda partive të Vlenit që të ta zgjidhim edhe këtë duke zgjedhur një përfaqësues në detyrën të kryetarit të Vlenit e të eksponentëve të tjerë. Është diskutuar tashmë se kush mund të jetë kryetari i Vlenit. A keni ambicje për këtë pozitë? Nuk kam ambicje se nuk e kam çështje se ku jam unë, domethënë unë jam në politikë për shkak të bindjeve të mia intelektuale dhe nuk e vuaj shumë se a jam në detyrën e aktivistit apo të kryetarit. Ekziston vullnet i mirë që ta zgjidhim edhe këtë çështje sikur plot punë të tjera që i kemi zgjidhur në të kaluarën. Fundja ne jemi parti dhe i respektojmë rregullat e demokracisë, s'përjashtohet që këtë bëhet edhe me vota dhe pastaj ai i cili fiton, ai do jetë udhëheqës i Vlenit. Domethënë nuk është çështje që e shkakton ndonjë çarje ose përçarje në Vlen. Domethënë është punë një zgjidhje teknike, administrative se si do të përfaqësohet Vleni tash e tutje. Mirë, disa analistë sugjerojnë që pas këtij rezultati të Vlenit, besoj i keni ndjekur edhe analizat e ndryshme që i bëjnë njohësit e çështjeve politike, është që Vleni duhet të rishqyrtoj pozicionin e vet në qeveri. Mendoni se është momenti për të rinegociuar rolin dhe fuqinë e koalicionit tuaj brenda koalicionit qeveritar? Po, domethënë kjo është punë e diskutimit rreth nuancave. Domethënë Vleni në qeveria ka marrë 25% e shqiptarëve dhe ne qysh kur i kemi zhvilluar negociatat fillestare për qeveri, kemi thënë se ne jemi në qeveri jo me numrin e deputetëve që përbëjnë shumicën. Për shkak se realisht në këtë qeveri ekziston shumica edhe pa votat e deputetëve shqiptarë. Por ne kemi thënë vim në qeveri me hisen e shqiptarëve në qeveri, me 25% dhe ky 25% është i shprehur edhe në programin e përbashkët qeveritar, edhe në eksponentët qeveritar, edhe tek ministrat e të zëvendësministrat, edhe tek drejtorët. Ajo që mund ta flasim tash nëse do të ketë rikonstruksion të qeverisë, është për ta parë se ku kemi çaluar, se ku kemi qenë më të suksesshëm, se ku mund të korrigjohet një kuadër, se ku mund vihet dikush tjetër, se cila ministri të kishte qenë më me interes e cila është më me pak interes. A do të ketë rikonfigurim të qeverisë, thoni? Po kjo nuk e ndryshon faktin se Vleni është në qeveri me fuqinë e plot të përfaqësimit të shqiptarëve. Ne presim që të ketë një rikonfigurim të qeverisë, se kur do ndodhë kjo nuk e dim saktë për shkak se ishin domethënë ende s'ka përfunduar gjithë procesi zgjedhor, ende vazhdon faza e ankimimeve, këtyre gjërave, kur do të mbyllet gjithë si proces zgjedhor, do të kemi takim me partnerët qeveritar për të folur edhe për pjesën të ministrive që duhet plotësohen tash, edhe për të folur për një rikonstruksion të ardhshëm e të mundshëm të qeverisë. A do ta shohim Bekim Salin në postin e zëvendës kryeministrit? Po ky ka qenë dakordimi ynë i përbashkët në Vlen dhe në kohën që zoti Izet Mexhiti më tash është kryetar i Çajirit, ajo pozitë është e zbrazët dhe do duhet që në atë pozitë të vi zoti Bekim Sali. Do ta merr vetëm pozitën e zëvendës kryeministrit apo edhe ministrit të ekologjisë? Jo, Ministria e Ekologjisë mbetet tek zoti Izet Mexhiti. Zoti Ibrahimi kanë qarkulluar disa lajme në rrjetet sociale se do të bëheni ministër i arsimit. Sa ka të vërteta në këtë, ua bëj këtë pyetje për shkak se jeni lideri vetëm brenda Vlenit i cili nuk ka ndonjë funksion qeveritar apo funksion shtetëror. Kjo më bën të lumtur. Nuk pikërisht për të dëshmuar se në vendin tonë duhet të ketë edhe politikanë që nuk kanë asnjë funksion e që e ushtrojnë detyrën e politikanit, se politika nuk është një veprimtari e cila matet me atë se çfarë të funksione ekzekutive publike ushtrojnë politikanët. Nëse ne kemi një bindje se politikën e bëjmë për shkak të
për shkak të një kauze është shumë pak e rëndësishme se ku jemi ne. Në funksion të kësaj, unë nuk ka pasur asnjë bisedë rreth asaj se a mund të ketë ndryshime tek Ministria e Arsimit të kush mund bëhet ministër, janë çështje që mund të fliten në të ardhmen. Mirë, do të kisha dashur që në bllokun e fundit kësaj interviste të flasim edhe për çështjet më madhore, çështjet shtetërore, dhe kur jemi te çështjet shtetërore, dihet që integrimi evropian është një problem kryesor që e ka Maqedonia e Veriut. Ne pam që edhe raporti i fundit i Komisionit Evropian për zgjerimin thekson se Maqedonia nuk ka përmbushur ende kushtet për të avancuar në rrugën evropiane, pasi që nuk ka miratuar ndryshimet kushtetuese. Ju vetë si koalicion gjatë kur keni bërë marrëveshjen për qeveri, patët premtuar që këtë çështje do ta keni si çështje prioritare, madje patët premtuar edhe afate, gjë të cilat edhe nuk u respektuan, por si do të veproni më tej tani? A do të keni një presion të shtuar ndaj partnerët tuaj të koalicionit? Presioni ynë është në vazhdimsi, domethënë nuk ka asnjë takim që ne kemi me partnerët qeveritar që nuk e diskutojmë këtë çështje si pikë e parë. Domethënë për neve shqiptarëve integrimi evropian mbetet prioriteti më i lartë. Por ama duhet e kemi të qartë të gjithë se kjo nuk bëhet vetëm në sajt të fuqisë politike të shqiptarëve. Ajo që e kam thënë edhe me miqtë tanë tash të qeverisë, domethënë partnerët, por që e kam biseduar edhe me përfaqësues ndërkombëtarësh që nuk duhet të stërzgjatet kjo punë, për shkak se kjo krijon frustrime në shtet, për shkak se e ke një pjesë të madhe, domethënë ke shqiptarët e Maqedonisë së Veriut që janë 100% të angazhuar për integrimin evropian dhe ke një pjesë tjetër që për arsye të ruajtjes së identitetit të tyre etnik heziton të bëj ato ndryshime kushtetuese. Dhe unë e kam shprehur si droj se kjo ka mundësi që nga një empati që sot e kanë shqiptarët për maqedonasit mund nesër të kaloj edhe në frustrim për shkak të pengesës e cila po shfaqet për të integruar në Bashkimin Evropian. Gjithsesi që ne kemi vazhduar të argumentojmë pse duhet bëhet kjo punë. Le dini që ne kemi ministër Orhan Murtezanin, i cili është eksponenti më i zëshëm edhe brenda qeverisë edhe brenda gjithë shtetit për integrimin evropian, por e dim gjithë që kjo temë nuk është që varet vetëm nga pjesa e jonë si shtet, domethënë për shkak se është një kërkesë e qeverisë, më saktë e kryeministrit që ka mundësi që dikush nga Brukseli ose nga Sofia të garantojë se kjo është vetoja e fundit, që në qoftë se ne i bëjmë ato ndryshime kushtetuese, pastaj të mos ketë asnjë pengesë në rrugtimin tonë drejt Bashkimit Evropian. Dhe këtu, si më thënë, na ka hasur sharra në gosht, për shkak se nuk është gjetur asnjë faktor politik, as në Sofia, as në Bruksel, i cili mund ta siguroj procesin pas ndryshimeve kushtetuese. Andaj është një çështje e cilën e kemi në diskutim me sipër, ne jemi të bindur se edhe sikur shqiptarët ta braktisin qeverinë, kjo punë nuk zgjidhet, dhe sikur të bëhemi gjithë shqiptarët bashkë në opozitë, kjo punë nuk zgjidhet. Edhe këshilla e miqve tanë të ndërkombëtarës që të mos e bëjmë këtë, për shkak se ashtu vetëm e të frustrojmë akoma shtetin më shumë, por duke qenë aty të ndihmojmë që të bëhen ndryshimet kushtetuese për të bërë vendi antar i Bashkimit Evropian. Nëse ndryshimet kushtetuese nuk kalojnë as gjatë këtij mandati, a ekziston ndonjë vije kuqe për vlenin? Por unë kam shumë shpresë që kjo punë të zgjidhet, domethënë. Unë kam shumë shpresë që kjo punë do zgjidhet përpara përfundimit të mandatit qeveritar. Për gjërat e tjera nuk mund të flasim tash, domethënë, do duhet të shohim situatat e reja e pastaj të marrim qendrim. Mirë, raporti gjithashtu nënvizon, kishte edhe disa kritika tjera duke nënvizuar se Maqedonia e Veriut duhet të intensifikojë përpjekjet për zbatimin e reformave të lidhura me Bashkimin Evropian, posaçërisht në klasterin për vlerat bazike, pra që përfshin qëndrueshmërinë në sundimin e së drejtës, pavarësinë e gjyqësorit, si dhe luftimin e korrupsionit dhe krimit të organizuar. Përse qeveria po ngec në këtë aspekt?
Po, është që punë që edhe këtu mund të diskutojmë. Do të thonë, ju e dini që gati gjithë sistemi i drejtësisë, siç kemi parë prej të gjykatës kushtetuese, është i vendosur gjatë qeverive të kaluara. Dhe akoma kemi nuk dua të apostrofojmë me emre që opinioni i njerëzve kush janë udhëheqës të gjykatave edhe të prokurorive. Dhe kjo nuk është diçka që ne nuk e dim se cilat parti akoma kanë ndikim në ato struktura. Që për gjykatat supreme, të gjitha gati edhe në për gjykatat si janë ato gjykatat themelore në qytete. Nuk është diçka që ne jemi duke zbuluar. Është e vërtetë se kemi ngjecje dhe është e vërtetë vetë fakti që ka aq pak besueshmëri në sistemin e drejtësisë në këtë vend, flet për atë se cili është sistemi i drejtësisë në këtë vend. Ajo që duhet të thuhet zëshëm është që në këtë qeveri, s'paku në këto 15 muaj sa kemi qenë ne, nuk ka asnjë aferë të korrupsionit. Dhe nëse ka arrestime ose luftë kundër korrupsionit, ka në këtë qeveri, dhe kjo është qeveria e parë që ka arrestuar edhe eksponent vet, edhe të funksionarë të saj, për shkak të dyshimeve të këtilla. Andaj gjykoj se intenca shihet që ne kemi intencë që ta luftojmë edhe korrupsionin, edhe të vendosim standarde të mira në sistemin e të drejtësisë. Por akoma nuk është bërë shumë dhe asun nuk jam i kënaqur, por kam shumë shpresë se deri në vitin 2028 do të kemi rezultate të prekshme edhe në këtë drejtim. Bashkimi Demokratik për Integrim vazhdimisht ka bërë thirrje që të bëhet vetting, ka dorëzuar ato iniciativë ligjore në parlament dhe thonë nëse kjo qeveri është aq interesuar për ta luftuar korrupsionin, përse nuk e përkrahin nismën për vetting. Do të thonë kjo është blluf për arsye të PR-it. Ne kemi të qartë, më thonë ju opinioni e di gjithë se zëvendos kryeministri i parë i qeverisë Zoti Ahmetit është në arrati dhe është me akuzë të lartë të korrupsionit dhe të ndikimit në gjyqësor. Do të thonë është cinike që dikush që eksponentin e saj të pare ka në arrati dhe i cili akuzohet për korrupsion edhe ndikim në sistemin e gjyqësisë, tashmë është edhe listën e zezë amerikane, ata të kërkojnë pastaj të bëhet vetting për funksionarë. Do të thonë, ata janë të fundit cilët mund të flasin për këtë, për shkak se i kemi dëgjuar edhe përgjimet, e dim kush se si i rregullonin të tenderët, se si ndikonin në për gjykata për emërimin të prokurorëve dhe gjykatësve. I kemi pastaj së fundit këto punë të blerjeve të qendrave të tregtare, ne i dim se sa i kanë rrogat ata njerëz. Kështu që ata janë të fundit cilët mund të flasim për këtë punë, dhe vetë fakti që ish zëvendës kryeministri i parë i tyre është në arrati për shkak të akuzave për korrupsion, flet shumë se është e pamoralshme që ata të kërkojnë vetting. Zoti Ibrahimi, atëherë ju falenderit që ishit pjesë e emisionit Zoom. Ju falenderit edhe juve shumë. Falenderit shikues të nderuar, ju falenderit edhe juve për vëmendjen. Nga unë Ersan Pajaziti, natën e mirë.